Tani jam shkencëtare në fushën e grave, studioj sidomos veçanërisht sëmundjen e endometriosis që është një sëmundje ginekologjike që pret gratë. Në këtë kohë 1 nga 10 gratë është e prekur me këtë sëmundje dhe puna ime shkencore fokusohet në diagnostikimin por edhe kurimin e kësaj sëmundjeve. Doktoratura ime ka qenë në fushën e kancerit të trurit duke u përqendruar më shumë në genomic instability dhe DNA repair që shkakton një nga mekanizmat e zhvillimit të sëmundjes së kancerit të trurit. Lidhja ime me Spitalin e Vlorës është personale sepse mamaja ime u diagnostikua me kancerin e gjirit dhe u ktheva në Vlorë për të ndjekur trajtimin e saj. Duhet të falenderoj veçanërisht diagnostikimin dhe trajtimin e parë që u bë në Spitalin Onkologjik në Tereza, në QSUT, dhe duke vazhduar trajtime dhe kimoterapisë në Spitalin e Vlorës. Tani fal impenjimit mjekësor dhe infermieror midis Tiranës dhe Vlorës, mamaja ime gëzon shëndet të plotë. Nga ana profesionale dëshiroj shumë që Spitali i Vlorës të ketë një avancim më të madh në diagnostikimin e kancerave nëpërmjet avancimeve që janë bërë në Amerikë në rrugën molekulare, që quhet molecular diagnosis, nuk mund të jetë vetëm një patologji e thjeshtë, po në të njëjtën kohë të vinë edhe ilaçet e fundit që përdoren atje për kurimin e kancerave të ndryshëm. Objektivat kryesore të bashkëpunimit me Spitalin e Vlorës janë 2. Njëra është rritja e kapacitetit të diagnostikimit nëpërmjet aparaturave dhe metodave të sofistikuara që përdoren në Boston. Dhe së dyti është trajnimi mjekësor, mjekët të vinë dhe të bëjnë një trajnim në spitalet amerikane kur njihen me metodat e fundit jo vetëm të diagnostikimit, por edhe ato të terapive të ndryshme që janë zhvilluar dhe përdoren në spitalet e Amerikës. Motivi im për të ndihmuar Spitalin e Vlorës nuk është vetëm profesional, por edhe personal, duke mbështetur nga historia e mamas time. Kjo është një evidencë konkrete që mjekët dhe mjekësia në Shqipëri mund të arrijnë shumë edhe kur kanë burime të kufizuara, por mendoj se qasja e mjeteve më të specializuara të arrijnë të krijojnë një kapacitet më të hapur për familjet dhe pacientët jo vetëm në Spitalin e Vlorës, por në të gjithë Shqipërinë.